Qysh në ato vitet e UÇK-s, e kënej nuk ka investu kush to. Absolut nuk e ka pru kush, as si i themi në 1000 lek të vjetra. Si ka bo kush investim, atë e ku më naj populli. Pa rrugë, rruga o jetesa, rruga, ujt, drita, që ta? Drita, a keni? Shumë dobta. Qa është kjo protest pas sa viteve prej banorëve në shenjë pakënaqësie, sigurisht. Po ne po e bën, po pa tjetër, e pakënaqësie se që qysh në, po tush, jo po qysh në ato vitet e UÇK-s, e kënej nuk ka investu kush to. Absolut nuk e ka pru kush, as si i themi në 1000 lek të vjetra. Si ka bo kush investim, atë e ku më naj populli. Pa rrugë, rruga o jetesa, rruga, ujt, drita, që ta? Drita, a keni? Shumë dobta, drita. Me ndriçim publik rrugëve që s'bohet fjalë. Nuk po, a rrugë, nuk po foli se një shprehje se tha, një tha, me pshur lepri, tha, të shtylla fikën dritat tona. Qa që dobt? Qa që, jo po binë atë rrapë, se kur të bia shina s'kemi drita. Fikën rrapë, se binë masa ku ta dinë. Atëherë. Me çka janë të mbijetu për momentin banorët, zoti Rustem? Ose me çka kanë jetu ndër vite? E përmendë që keni majt blektorie ma përpara? Me ka pak blektori, ma shumë me migracioni, edhe tash, ai pension, ju që kesh. Qa i ka majt? Se nuk kanë se qa i ka majt, kush e ka? Qaj i ka majt edhe sot vinë rreth edhe jetojnë hala në për qëta vende. Edhe se kanë mundësi me i, ku të shkojnë? Ku të shkojnë, edhe mosha është tyrë. Po le mosha, po se ka ekonomi, nej, se ti nuk ma falë mu shti marrë, më shku në Tiranë, as ma për shembull, më shku në Prishtinë, as më shku kërkon, as ma falë kush, do pare taj. Po e s'ka, ku kanë mi marrë njerëzit? Kështu që... Po vlo, edhe pak shkurtimisht me qenë se jemi në fund bisedës. Për ndryshe dini që tash me qenë se jemi në qëtë pozit, kjo është shtëpia e zotit Rustem këtu, apo? Po. Qose nuk jem gabim. Po ti pse vendose me nejtë këtu? Po. Dashnia për atdheun. Po, unë, si është me të thonë tash, edhe unë kam mel po të thush. Hajtë sa taj nesër. Se edhe unë s'kam çka me bën këtu. Se vetëm kanë ikë. Unë nesër ja fut borë e bjen ashtu. Po të jem. Me kanë jeton zoti Rustem? Unë kam dy pleq. Edhe kalamaj. Babën e nanën. Po, babën e nanën. Baba jam është 92 vjetë, sa. Po. Ashtu. Me i kam dy pleq, edhe mbas futi për pleqve kam naj. Sa ata thujnë, na nuk i kem për këto kina sjef që të rrimë këtu. Edhe, a jam kam bo që unë të rri këto. Të ngu babën edhe tash e Po, sa vjeti. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër.